Unë quhem Martina Ajtari, për ndërë të fejtës e 28-nëntorit kam përgatitur këtë poezi. Shova një fjallë, zjarët e ndezura në përruk, rrasën gjili, si sinata, mora vetë dhe shkrova një fjallë, shkronjë, pasaj që ndisha dhe një tjetër fjallë, më të pashuar madhë në zemër, mora dhe shkrova vetëm një emër, abetare. Më mjafton do të ngjilli, e mora gjatë nga kishti, të kusë si ngjyrë flamuri, dhe shkruajta në fletë, në mure të vetë në fjallë, diri. Pas pak, pas dritën, në shkëllqimin e saj, se në hakim plot i el, plot fis më gjesi, shtruar puror gjullesh, dhe në qelë pas shqyberin me fjallën atë dhe. Bravo! Bravo! Unë që e me rekymeri për ndërë të 5-20 nëndori kam pregatitur një vjesh. Nëna ime, nënën ti me edua shumë, ajo më rriti dhe më edukoj, unë atë gjithmonë e respektoj. Ajo më mësoj për shdo gjë, në detyra e mësive, gjithmonë më ndimon, e unë me notat të mire e gëzoj dhe kur nuk e i dhëroj.